Përshëndetje të nderuar dëgjues, jemi drejt për drejt në valet e Radio Ngjallja. Mund të na ndiqni në FM 88.5 në Tiranë dhe në Durrës, në FM 93.4 në Elbasan, në FM 98.7 në Fier, si dhe në Korçë në FM 88.7. Sot në emisionin i ftuar i ditës do të flasim për diabetin, sëmundja e shekullit siç karakterizohet në disa raste. Sa të prekur janë shqiptarët dhe si mund ta parandalojmë këtë sëmundje. Në mbar botën po jepet alarmi se diabetikët po shtohen në masë. Edhe Shqipëria, pavarësisht shifrave të deritanishme, duket se nuk bën ndonjë dallim selbësor nga pjesa tjetër e botës. Mjekët endokrinolog në Shqipëri pohojnë se periudha e verës është tepër e vështirë për të sëmurët me diabet. Gjendja e tyre rëndohet edhe për shkak të temperaturave të larta. Por edhe në sezonin e dimrit, ka disa raste që mund të agravohen nëse të prekurit me diabet nuk tregojnë kujdesin e duhur. Tani le të ndjekim intervistën e dhënë për Radio Ngjallja të mjekut endokrinolog Dashamir Gjergji për kujdesin që duhet të tregojmë për parandalimin dhe kurimin e diabetit. I ftuari sotëm është doktor endokrinolog Dashamir Gjergji. Doktor, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje juve, mirë se u gjetë. Faleminderit që pranuat ftesën tonë. Do të flasim për diabetin. Doktor, çfarë është diabeti? Po, diabeti është, besoj që shumë njerëz e kanë qartë, pak a shumë në konceptet e përditshme, meqenëse është folur për fat shumë dhe sëmundje shumë e përhapur, por me pak fjalë sëmundje që ka të bëjë me nivelin e lartë të sheqerit në gjak. Dhe niveli i lartë i sheqerit në gjak, mos të ngatrojmë, nuk është niveli i lartë i sheqerit në qeliz, atje ku njeriu i duhet për ta djegur këtë sheqer dhe për të patur energji për veten e tij. Pra kjo është pak a shumë si për kufizim sëmundje e diabetit. Nivele të larta të sheqerit në gjak. Ja kuptoj, shumë i qartë. Sa të prekur janë në Shqipëri dhe cilat janë tipet e diabeteve? Domethënë si bëjmë ndarjen e diabetit? Të prekur fatkeqësisht diabeti është sëmundje kronike dhe fatkeqësisht është sëmundje që ka një rritje ekstremisht të mëdha të paktën dekadët e fundit dhe jo vetëm në vendin tonë, por në gjithë botën dhe kryesisht në vendet në zhvillim. Pse themi në vendet në zhvillim? Sepse vendet e zhvilluara përgjithsisht nëpërmjet filtrave që kanë patur të prevenimit, të parandalimit, kanë arritur që në farmacet ta fusin në shina këtë epidemin apo pandeminë e diabetit. Ndaj nuk është që kemi shifra konkrete, le të themi, për pjesën e vendit tonë, por në një llogaritje të thjeshtë që bëjmë ne specialistët konform le të them dhe statistikave që vijnë nga fondi dhe nga strukturat që merren me mbulimin e këtyre punëve, atëherë unë mund t'ju them që popullata shqiptare prafërsisht ne për llogarisim që jemi diku te 10-12% me diabet, që do thotë që është shifër shumë e madhe. Nëse ne mendojmë që kemi 3 milion le të them rezident, 3 milion banor që banojnë sot në Shqipëri, atëherë 10% i thon me llogarit thjesht 300 mijë, por ne mendojmë që janë më shumë se 350 mijë smur diabetik në Shqipëri sot që flasim. Edhe në botë trendi fatkeqësisht është në rritje. Pra një shifër e lartë, sa i takon grup moshë tipeve? Po, dhe tipet. Ok, sa i përket tipeve, ka shumë tipe diabeti, por ndoshta ja vlen që të fokusohemi te tipet kryesore. Dhe tipet kryesore ti janë 2 ose 3. A tipi i parë diabeti që ne shpeshherë i themi tipi i fëmijëve, tipi i dytë diabeti që është tipi i adultëve apo i të rriturve, tipi le të them që nuk po hyn detaje, mfal, fizpatologjike për t'i diskutuar, por ndoshta thjesht referuar moshës po i bëjmë ndarjen. Dhe tipi i tretë është tipi i diabetit të barrës apo diabeti gestacional që quhet ndryshe, që nuk kupton një grua që smuret me diabet nga dita e parë shtatzanisë deri ditën e fundit, por që nuk e ka patur më parë këtë sëmundje në trupin e saj. Grup moshat dhe cila është ndarja tyre? Po, kjo është pyetje shumë interesante. Grup moshat, jo më kot kur ju thash tipet, pak a shumë ju referuam ndoshta dhe moshave, sepse po të mendojmë, tipi i dytë i diabetit, ne thamë që është tipi i të rriturve, po ajo që është pak le të them problematike sot në periudhën që flasim, në vitet e fundit, është përhapja e madhe e tipi i dytë të diabetit të rinj, të fëmijët, që do të thotë që është i smur me diabet fëmia, por nuk ka nevojë për ato insulinat. Edhe kush është shkaku, pse ka ndodhur, është mbi pesha, sepse çdo gjë në mjekësi ka një rrënjë, çdo gjë në mjekësi ka një shkak. Atëherë shkaqet le të themi, sepse këto emisione që ne bëjmë apo edukacionin vazhdim që ne bëjmë, këtë synojmë të arrijmë të ndërgjegjësojmë popullatën që të bëhen sa më të kujdesshëm në mënyrë që le të them ta parandalojmë një sëmundje siç është diabeti, që fatmirësisht nëse punohet fort është një sëmundje që parandalohet jashtëzakonisht mirë. Prandaj le të them në rrënjë të çrregullimit të tipit të dytë
është keq ushqyerja, është mbipesha, është mungesa e lëvizjeve, është stresi, janë sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, të cilat janë foleja që të ndodhë një diabet dhe diabeti kuptohet që ka shumë probleme pastaj më vonë. Prandaj le të them diabeti është sëmundje e pleqërisë pak a shumë dhe më tepër prek moshat e treta, por pa kursyer këtu, që fëmijën në ditën e parë të jetës deri në ditën e fundit të jetës, por kryesisht i përket moshës së tretë. Vitet e fundit mund të flasim për një rritje në grup moshat e reja, në grupet adoleshencë ose tek të rinjtë? Po, është pikërisht kjo që sapo ju thash. Pra ju në mënyrë përmbledhur e formulua si pyetje faktin që duke u shtuar shumë numri i fëmijëve me obezitet dhe me mbipesh, atëherë për pasojë do kemi, le të them, në përpjestim të drejtë dhe rritjen e smurve me diabet, por në rastin konkret tipit të dytë te fëmijët. Pra, le të them, i kemi shtuar moshën, i kemi rritur në smundje fëmijët, duke i rritur në peshë, nuk i kemi bërë mirë, i kemi bërë vetëm se keq, i kemi afruar kohën në smundjes. Shumë i qartë. Doktor, si ta kuptojnë ata njerëz të cilët janë të rrezikuar, le të themi, që të preken nga diabeti, si mund ta kuptojnë këtë smundje në hapat e para të saj? Ndërsa për ato të cilat janë diabetik, sa herë duhet të bëjnë matjen e sheqerit? Matjet janë pjesë e terapisë, pra le të them që korpusi i trajtimit të diabetikëve kalon në disa halka, në disa zëra, dhe matjet janë një nga zërat më të fuqishëm, sepse kanë bashkë me vetë trajnimin, vetë edukimin që këto cmur duhet bëjnë, është le të them elementi më i rëndësishëm në thelbësor i trajtimit të smundjes të diabetit. Pa mohuar këtu vlerën e barnave tjera tjera. Kuptohet, nëse një njeri nuk e din që është me diabet, nuk ka arsye pse duhet bëj shpesh matje, por të marrë vesh çdo 40 vjeçare sipër që ka apo jo diabet, ne rekomandojmë që mira do të që një herë në vit te personat që kanë risk për të shfaqur diabeti, që do të thotë ndër familjarë që kanë diabetik për të afërt, të njerëz që nuk punojnë, të njerëz mbi peshë që tham, njerëz që janë me stres, që vuajnë shumë pra pasojat e stresit, të njerëzit që bëjnë jetë sedentare, të njerëzit që kanë çrregullime të yndyrnave, të njerëzit që vuajnë me hipertension, të gjithë këto pak a shumë pa i përmendur gjithat, pra janë le të them paradhoma e fillimit të diabetit. Te këto persona duhet bërë matje çdo vit. Nëse personat mbi 40 vjeç nuk kanë probleme të tilla, atëherë dhe nuk rezultojnë me një matje që bëhen diabetik, teorikisht mund të bëjnë një herë 3 vjet, një herë 5 vjet. Por kuptohet që sa më shumë le të them të kemi faktor riskant, aq më shumë të kujdesshëm duhet jeni individet për këtë gjë. Nëse është i smur me diabet, këtu pastaj është gjë tjetër. Nëse është tipi i parë që bën insulin, e mirë do të thotë që aq sa herë shpohet me insulin, aq herë duhet bëhet edhe matjet. Nëse është tipi i dytë, i ekuilibruar si rregull, një herë në ditë apo një herë në dy ditë është mjaftueshme kjo matje. Matjet e thjeshta që kryen në farmacit janë efikase, tregojnë diabetin apo jo? Tani kuptoni që njerëzimi në përgjithësi marrëveshjet i ka bërë në sensin e konvencioneve. Pra po të nisim të fakti e besojmë apo jo një gjë, ne jemi detyruar që të besojmë çdo lloj gjëje që na ofrohet, sepse përndryshe bien të jetojmë në një situatë paranormale apo paranojake, por mos të thonë pak më të rënduar, që nuk kupton. Ato sigurisht që kanë gabushmërinë e vetë, sepse si çdo gjë teknike, si kompjuteri, si avioni, si makina, si çdo element, le të them, teknologjik, ka të pjesën e marrëve të gabimit, por në 99% e rasteve janë shumë të sakta. Prandaj janë tepër të besueshme nga ana jon. Dhe fatmirësisht kosto e në rënje e tyre, pra në kuptimin sot një strip i diabetit, unë do kisha lutë si profesionist që çdo gjë të jetë falas, pra që të kemë sa më shumë gurë në trajtimin e smundjes, por kuptohet që edhe në një treg të lirë janë shumë herë më lirë në raport me vite më parë që kanë qenë. E cilat janë ndërdikimet që shfaqen nga smundja e diabetit? E diabeti nuk kursen asgjë në organizëm. Normalisht nëse është një smundje që nuk e dominojmë që në fillim, madje shprehja që dielli i mirë duket që në mëngjes shkon me faktin që një diabetik i mirë duket që muajt e para apo vitin e parë se si do të reagojë në ecurinë në vazhdimsi. Ndaj në rastin konkret, nëse një smundje, një diabetik lihet pa u trajtuar, atëherë herat avon do të fillojnë komplikacionet. Që do të thotë, diabeti prek çdo qeliz dhe duke prekur çdo qeliz, pra ka prekur gjithë organizmin. Sigurisht që fokusin e ka duke dëmtuar qelizat nervore, nervat periferik, dëmton enët e gjakut dhe kuptohet që çdo strukturë e jona ka një enë gjaku, ka dhe një nerv, se ndryshe nuk mund të funksionojë. Pra një gjë e gjallë, pa një inervim, pa dhe një ushqim nuk funksionon. Ndaj në rastin konkret, dëmtimet që sjell diabeti, zakonisht ne i ndajmë dëmtime madhore,
dëmtime, kuptohet që janë afatgjatë, dhe përgjithsisht dëmtimet e syve, dëmtimet e veshkave, dëmtimet e enëve të gjaku, dëmtimet e zemrës janë shumë të rënda, infarktet, trombozat, diabetiket, jo rallë herë fatkesisht amputojnë, presin këmbë, gjymtyr, duar, kanë dhimbje të forta, zakonisht nervave, kudo që të jenë, kanë çrregullime të pamjes deri në verbim, mund të dëmtohet shumë, le të them, lëkurat e diabetikët, jo vetëm për shkak të barnave që ato trajtohen, po edhe për shkak problematikave të tjera, humbet, le të them, pjesa e fiziologjisë normale të reagimit. Është një sëmundje sistemike, një sëmundje gjenerale që dëmton shumë. A është trashëguar diabeti? Po, tipi 2 i diabetit është thuaj se 100% i trashëgueshëm. Po si çdo sëmundje, përgjithsisht në rrënjë ka pjesën, ka komponentin gjenetik, ka dhe komponentin epigenetik, që quhet ndryshe, apo komponenti ambiental, me idenë që një gen i sëmurë, sa shanse japim ne gjatë jetës për të shfaqur sëmundja dhe kur të shfaqet sëmundja. Pjesa tjetër që duhet kujdesim këtë është higjiena, higjiena e ushqimeve në radhë parë, e mënyrës të ushqyerit, e gatimit, e ruajtjes së ushqimeve. Kujdes, mund të intoksikohen, mund të helmohen shumë në këtë periudhë. Higjiena vetjake është shumë e rëndësishme, pra duhet të ruajnë në një higjienë të mirë të këmbëve, të duarve në mënyrë që mos plasariten, mos të digjen, mos të krijojnë terreni për të ndodhur pasaj infeksione apo plagë të tjera në organizëm. Në fakt disa këshilla për sa i takon dietës ushqimore për diabetikët. Dieta normalisht nuk është ndryshon shumë me njëri normal, vetëm se duhet të reduktojnë, duhet të bëjnë shumë kujdes me ato çka marrin. Sa i përket periudhës, sigurisht që duhet preferojmë ushqimet e lëngshme, preferojmë qëndrimin, le të them, gatimin e mirë të ushqimeve, ruajtjen, siç e tham pak më parë, në kushte frigoriferike, në mënyrë që mos kontaminohen dhe mos prishen. Nga ana tjetër, sërish në raport me pjesën e dietës, do kishim thënë që bën mirë që të marrin sa më shumë fibra, të marrin sa më shumë vitamina, sepse duke qenë një diabetik i pasur nga këto, do të thotë që ka më kollaj dhe përshtatje në këtë lloj gjëje. Do kishim preferuar që të bënin pushime në ambiente malore dhe jo bregdetare, jo që është e dëmshme, por që është më mirë në pjesë malore, të dhe për shkak të mos kontaktit të mirë, le të themi, që dëmon me rërën e me këto objekte dëmtuese. Pak e shumë to janë. Doktore, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju. Të nderuar miq, besoj se këshillat e mjekut endokrinolog do ju vinë në ndihmë të gjithë atyre që janë të prekur nga sëmundja e diabetit. Le të ndjekim tani disa këshilla ushqimore për diabetikët dhe për dietën e tyre. Por si mund ta luftojmë diabetin? Shoqata Amerikane e Diabetit, e njohur për studime të thelluara në këtë fushë, ka paraqitur një pasqyrë të ushqimeve dhe aktiviteteve që duan të kryhen në mënyrë që të mbajmë larg diabetin. Të dhënat e mbledhura nga studime të ndryshme tregojnë se si frutat, perimet dhe një dietë e ekuilibruar ul riskun për diabet. Më shumë drithëra dhe fruta. Sipas një studimi të fundit të Institutit të Shkencës dhe Teknologjisë në Universitetin e Cambridge-it, përdorimi i drithërave të ndryshme është masa më efikase për parandalimin e diabetit. Po ashtu, pas kërkimeve të shumta, studiuesit zbuluan se njerëzit që konsumojnë shumë fruta sëmuren 19 deri në 21% më pak nga diabeti se ata që hanë më pak. Njerëzit që hanë 16 lloje ushqimes të ndryshme kanë afro 40% më pak mundësi të sëmuren nga diabeti. Trajtimi individual. Trajtimi diabetit duhet të ndryshojë nga personi në person. Sipas udhëzimeve të fundit të publikuara nga Shoqata Amerikane e Diabetit dhe Shoqata Evropiane për Studimin e Diabetit, treguesit e sheqerit në gjak varen nga mosha, gjendja shëndetësore dhe ndërlikimi sëmundjes të pacientëve me diabet. Sidoqoftë, nëse niveli i sheqerit në gjak 3 muaj pas trajtimit ende nuk mund të mbahet nën kontroll në mënyrë efektive, duhen shtuar barna të tjera. Vitamina që ul rrezikun. Personat që përmes ushqimit i japin organizmit sasi më të mëdha të vitaminës K, kanë gjasa më të pakta për të prekur nga diabeti tipit 2. Shkencëtarët holandez nga Universiteti Utrechtit, pasi kanë studiuar prej 10 vitesh më shumë se 38.000 persona, kanë llogaritur se konsumimi i rritur i vitaminës K është i lidhur me gjasa 20% më të pakta për diabetin e llojit 2.
dhe si kurse shkrua në revista Diabetes Care, faktoret më të rëndësishëm të rrezikut për diabetin janë mosha e shtyrë, mbipesha, trashëgimia familjare së mundjes dhe priardhja etnike. Hiqni dorë nga pijet me ngjyrë. Shkencëtarët në Boston kanë zbuluar se duke pirë rregullisht pije freskuese të ngjyrosura çdo ditë, ju dyfishoni rrezikun e sindromës së metabolizmit. Sindrom që përfshin një serë shqetësimesh, siç janë tensioni i lartë, vlera të larta të insulinës, shtimi në peshë që rrit rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Shkaktari i tyre mund të jetë substanca me fal ngjyruese këtyre pijeve, që ka rritur rrezikun e kësaj sindrome në eksperimente që janë bërë te kafshët. Shkencëtarët gjithashtu mendojnë se ata që konsumojnë të tilla pije janë të prirur të zgjidhin gjithmonë ushqime të ëmbla që sjellin shtimin e peshë. Këto ishin disa nga këshillat dhe studimet e fundit në lidhje me diabetin. Kemi ardhur në fund të emisionit i ftuar i ditës. Bashk do të dëgjohemi sërish nesër në orën 10:30 minuta drejt për drejt në Radio Ngjallja.